pas shefit të mjekimit intensiv në ÇKUK, edhe nga qendra kryesore mjekësisë familjare në Podujev. Kanë thënë se Lojzim Fezullahu nuk ka pasur në trup asnjë plagë nga mjetet të mbreta. Informacion që bie në kundërshtim atë që kishte deklaruar policia Kosovës në raportin fillestar më 15 janar. Një dit pasi 18 vjeçari dyshohet se u godit me vetur dhe u rrah me shkop bejsbolli nga dy të mitur. TV Dugazhini ka biseduar me mjekun kujdestari cili e ka pranuar fillimisht Lojzim Fezullahun në ÇKMF-n në Podujev. I njëti e ka konfirmuar se në trupin e 18 vjeçarit nuk ka vëritur asnjë shenjë që tregon se është therrur me thik. Ai ka deklaruar që Lojzimi ka pasur lëndime në kokë dhe ka pasur zhakderdhje për hunde e për goje, por jo shenja nga sulmi me thik. Këtë raport sipas tij e ka në duar edhe policia Kosovës. Pikrisht në policinë e Kosovës për 21 vite, kishte shërbyer edhe ish hetuesi Mehdi Kozhani. Nga përvoja në terren dhe duke u referuar në detyrat zyrtare, ai tregon që çfarë do raporti zyrtar përfshir edhe atë fillestar. Në përmbajtje duhet të përfshin të gjitha palët dhe dëshmitë që përfshihen në ngjarje. Jo, absolut, policia gjithmonë bën një raport përshkruse sa që ka ndodhur, i merr palët e dy anëve se dyshim edhe të palës së viktimë. Mirë, por në këtë rast, nëse viktima ka qenë i paqasëm për shkak të lëndimit të rëndë që i ka shkaktu pola kundërshtore e dyshuar, duhet me pas kujdes. Ish jetuesi Kozhani tregon që për çdo vlerësim shëndetësor të viktimës, policia bazohet në raport mjekësor, e jo në vlerësim me sy se çka shet në vendngjarje. Sigurisht se do të jetë një raport preliminar i mjekut që e pranon ÇKUK, më pas, ose në ÇKMF nëse shkon e lëndimin e parë, dhe më vonë bëhet ekzaminimi i mjekut ligjor mbi shkollën e lëndimit. Asnjëherë, asnjë organ, as policia, as prokuroria, as kush tjetër nuk e merr përsipër se është kështu apo kështu, pa e dhënë eksperti shkakun edhe pasojën e lëndimit. Për shpërputhjet e raporteve gjatë ditës së djeshme është pyetur prokuroria themelore në Prishtinë, nëse ka ndërmarrë ndonjë veprim. Në përgjigjen e dërguar sot përpas përshkrimit për procedurat që kanë ndjekur, deri në kërkesën dhe aprovimin e masës së paraburgimit, në fund tregojnë që për shpërputhjen e raporteve të policisë, po presin inspektoratin policor. Lidhur me këtë çështje nuk mund të japim informata të tjera për shkak se rasti i takon procedurës për të mitur dhe se mbesim në pritje të raportit të IPK-s. TV Dugazhini ka kontaktuar me avokatët e dy të miturve, por të njëjtit nuk janë shprehur të gatshëm të flasin për rastin. Edhe familjarët e njërit të mitur nuk kanë pranuar të flasin para kamerës, ndërsa tek shtëpia e tjetrit të dyshuar, dyert e shtëpisë kanë qenë të mbyllura. Ndërkohë tek familja Fezullahu për ngushëllimet gjatë ditës, kanë qëndruar kryeministri Albin Kurti, ministra e deputet të lëvizjes vetëvendosje.